Bankit. A di sa më shkruajnë mua ditë për ditë që më pyesin: "O vlla, nis 500 pound, nis 1000 pound", e prap nuk më la sedra t'i pranoj. Të qifshar, ro. Kam faj vetë, ro, t'i qas këta me 100 veta i qas live, provoje, hajde, ndihmon në një djalë. Po këta pas kanë qenë t'i qish, ro. Inshallah të vjen në një byth zi aty të zhngupin byth të qifsha motrën. Duhet me shty javë me 23 pound, kam kaluar një muaj e gjys duke harxhuar 6 pound, po ushqem me 6 pound javë. Ushqimin e burgut të e din që nuk hahet, nuk e ha dot. Një herë një javë shikoj mish pule, një herë një javë shikoj mish pule, ti më rri me frigorifer, ma mban ka freskë, rob qim. Ma mban te frigori, ma mban te kofshën e pulës freskët, rob. Imagjino, e linte kofshën e pulës në frigorifer freskët e thoshte: "Nuk e ha dot këta unë, më ndihmoni me 5000 euro." Të qifsha motrën.